ціця, ціця, пошконата, фляк, фляк, фляк. Ціця, ціця, люге валя, фляк, фляк, фляк. Макадаль, макадаль, чіка, чіка. Коцає та шліс, бушет піка, піка. Të ndëruar miq, ja dhe edicionin më i ri emisionit Dita Show. Në këtë emision, ju kem premtuar që do të cilim këngëtar shumë të famshëm, këngëtar të ri, por edhe këngëtar të cilët ju pret karjera në zhvillim e sipër. Si për fillim, do të fillojmë me një këngëtar, një DJ, një artist të cilin shumë moti nuk e një keni pa. Êshtë ky, MC Beka! Vi gjitha qikat bukuri Pranohon mas meje oh, oh, oh. E un mas teje oh, oh. Hajde qike reta ndre që vizën te Mos ke derë për pasaport Kam lidhje në aeroport Hajde, hajde Ku? Hajde me mu Zdu, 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 se Nuk me duhet zicja së dhia Un po rinë të sot ku piqe tria Në në lime më thërët në emër Shtrohet sofra buke t'i pe zemër Këngë më të buke që këndova Gjumë më të mbe që më sova Hej Mu ma fali nam Kosova Hej Unë për i këtu Rini kem me ta skriovi Kjaja e shqiva Së bej sa e zodi Rini kem me ta skriovi Kjaja e shqiva Së bej sa e zodi Si kaloni ju djemë të rinë për endim Ke martu një plak, ke martë vizën se Dhe në digjet plak, unë më shëhë të re Qika të Prishtinë, se Gjakovës, Mitrovicës, se Trubovës, Ferizaj, Skenderaj Së shoj me sy, oh, oh, oh. as din për ty oh, oh, oh. Hajde qike reta ndre që vizën se Mos ke derë për pasaport, kam lidhje në aeroport Hajde, hajde Ku? Hajde me mu Zdu, zdu, zdu Në Kosovo i të zbari gjepat Ani veshin, mushin, mushin djetat Këngën më të bukur që këndova Gjumën më të ëmbël që më sova Hej, mu ma fali nan Kosova Hej, së për duhet vizat se Rini kem të kras kriotit Pjale e shivës, besa e zodit Rini kem të kras kriotit Gjalla e shqipës, besa e zotit Hej, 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 hej Nuk me duhet zvica suedia Un porin kosov ku piqe tia Në na ime më përët në emër Shtrohet sofra buke t'i pe zemër Këmbe më të buke që këndova Gjume më të mbe që më sova Nostalgji. Hajde bëk të shihni fillon një bisedë çati bashk. Po, hajde urno. Kur do ka dalë? Dita dita po shkonata vla vla vla. Të nderuar shikues të emisionit Dita Show, është e pamundur me qenë Beka në skenë e mos mu bë atmosfera 120 gradë në studion tonë. Faleminderit Bek që erdhe. Faleminderit edhe ty. Edhe jam shumë e lumtur që mas shumë kohë na u mundsu me këndu bashk këngën Viza C. Edhe na ditë se mas 1 janarit kjo këngë skenohet. A thu? A kështë menu që kanë me kalu vite, vite, mas kësaj këngë e na kemi të qenë me Viza Ala, si shëshi. Menej që mas 1 janarit veç kanë mushtu vizat ma shumë. Po. Ka kështë du të me pos viz punë, se s'munë është atje me shku me punu që provinoj njerës. Po shpresoj që do të hapen dyrë të reja edhe mundësi tjera për rinjin tonë, cilat nuk guxojnë me harru venin. Nëse
nëse veç e menojnë ashtu atëherë dije që kanë jetu këtë këtu. Ata mund me shku me punu edhe mi kontribu këti venit, të cilën e kemi bo edhe na në kohën kërë e kena pos, mas keshti na nuk e kena pos, mbyllën nga Evropa, por na e kena pos mbyllën nga institucionet, shkollat edhe, edhe shumë senet tjera të cilat neve na ka në nevojit, e s'kena mujtë më zhvillu, po kena bodi shka. Kështu që na shta edhe i urojt gjithve shnet, po më sarën që Kosova ka veçen gjithmonë vend i lindjes tyne. Vetë sa vite kanë kalu? Në kohën kur e kemi bërë këto, kanë kalu dikon afër 28 vite. Do të thonë 95 ka qenë kur e kemi bërë Vizencë. Ti 93-ta djalin nga Kosova. E, ne qysh prej 80-tave s'kemi pas dyrë hapun për Evropën, kështu që shpresoj që këta kanë me shfrytzu këtë mundësi që ju jepet nga këta shtete tjera me përparu para, me pru në dritë që të venë qështë. Vërë Zoti. Amin. Fjala jote vërë Zoti. Amin, faleminderit. Beka është një artist multidimensional. Përveç muzikës, fol Bek, me çka mirësh, hajde. Nisja, nisja. O, kam mirë. Qane i drejt. U jeve, kam e ruan. Ok, Beka që si gjithë me multidimensional, se me multipun, faktikisht, për pos muzikës me zhytje, me programim, me remixa, me DJ dhe me MC, kështu që çdo punë, çdo zanat më ka pru të mira deri tash edhe më ka marrë gjallë nga 35 vite, vitin e arshëm boj 35 vjet si MC Beka. Kështu që punohet komponime, shkrime, spote, poshtë nalt të zhton. Kur u hapi në orën 4 kem qenë bashk. Edhe Golden Eye kur von, edhe Golden Eye po. Çertu. Unë u ktheva në shtëpi, vazhdova me punu knej. Beka met në Zvicër, po çdo vikend. Sa vjet ke punuar në orë? Unë 17 vite kom punu çdo vikend, 17 vite me rresht, faktikisht kom punu në Zvicër, kom jetu në Prishtinë, si gjatë. Ndjom familja që ka Bekën, ndjom muzika që ka Bekën. Unë me Bekën kam shumë kangë, e kam edhe djalin nga Kosova, e kam edhe cilën kangë e kemë, falë Shqip, izënëci. Kemë bashkëpunime shumë sukseshme, në atë kohë kanë qenë pa konkurencë, Bekë kemi qenë me tekset mira, me risit mira, gjithmonë kemi lanë një porosi në kangë të reja. Qa kështë të antarë për brezën e ri? Uroj me pas duete. Qa me kangë po bahën sot? Apo sot kam porosi që shë kemi bahën anë atë kohë? Sot janë tjera, informacionet i kanë nga burimet ndryshme mediale, digitale, tjere, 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 kështu që tash është zhenua idea pazon, nuk është mrena nesh të cilët kemë punu për qëllim caktum, kuptan. Tash qëllimet janë tjera, qëllimet janë edhe shkumja dhe veprimin e skenat ndryshme internacionale, për atë edhe unë i gëzohem se ata e kanë ashtu, a në kohën sa i përket duetëve, unë i kësha sfidu edhe sot me duetët tila, se duetët tona faktikisht kanë mushë edhe stadiume, stadiume, jo klube ose diskoteka, po stadiume, edhe salat maja sportive, edhe ka qenë ma interesant, ka qenë shumë ma interesant për shkak se është punu me hakikat, që thotë. Me Bekën në Tetov e kemi bajt koncertin ku kanë qenë pranishëm 12.000 vetë. Sot vetëm një futbolim ledhë qaqinë. Po, ma mërë mërë, po, ma mërë mërë që... Jo vetëm Beka, po kemi qenë edhe shumë kolegë të tjerë. Në kohën kur dëgjoj muzika me të mave, jam shumë e lumtur që kam pas fatin me punu me Bekën, sepse Beka i ka pru ritmet e parën muzik, i ka dhanë ngjyrime moderne muzikës popullore. Faleminderit Beka edhe një herë që nuk e hezitu, marrë në emision, më na frisku muzikën tosë, që shdim vetëm ti, edhe ka që më snaldi shumë se të presin të shpia. Po, që ashtu është, të presin të shpia, se më ka ratë lakë në me mirë shkëm bo. Sot është Beka baba i? Dë djemve, lekës edhe gjinit. Për ndryshë njani o të kry fakultetin tjetër i shkollën e mesme. Përshëndesëm edhe Nusen. A, gjithësysh zanën profesoreshën pa tjetër. Zanën e përshëndesëm edhe falimderit shumë që përna marë në formë me Bekën. Ha, yes. Falimderit Bekën. Falimderit shumë edhe ti. Shumë falimderit. Qështu. Me prezencën e ti, në emisionin Zita Show, legenda Nikol Nikprelaj. Zita, zita, po shkonata, vlak, vlak. Oh, jam një djallë u ka Asë kam shpio
besën e ta kam lan. Për dashni unë jetën e du me lan. Rrugës atë e kur me shkoje, vetë dha jo të krasht shqiponje. As me tonë mërë taj ajra, syni kezë që mos me pa. Ajde e dalimo, t'ja them se bashku to. Ajde e dalimo, moj shqipe malito se. Unë të dua sa te utën ty të dumoj, sa lahutën sa dhe nisën sa rrugomen. Po du jemen kretë Kosovën, oh hej, hova. Unë të dua sa te utën ty të dumoj, sa lahutën sa dhe nisën sa rrugomen. Kosovën, oh hej, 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 hej. O, pse jem to skepse, jem gek, jem një list por me dy dek. Pse jem to skepse, jem gek, jem një list por me dy dek. Nuk ka fe as ka parti që përçan kët shqiptari. Nuk ka fe as ka parti, oh, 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 që përçan kët shqiptari. Sa ma par, hym një unë gjithë komë vetar. Pra po kënoft, sa ma par, hym një unë gjithë komë vetar. Nuk ka ve as ka pareti, që për qanë këtë shqiptari. Nuk kanë këtë shqiptari, oh hej! Bravo! Falem deri shumë. Bravo Nikol Mikprelaj, pasha zotin s'ka faj një shqiptari e për që të donë. Ma, për malë si iq me andën krejt pas ti. Vokal fantastik, t'lumët. Faleminderit. Hajde që t'u pakin. Hajde që t'u pakin, dhe bëjt një bisit shumë shkurëtër. Mi se vjen, Nikol Mikprela, arsi vera. Faleminderit që ke ardhë. Mirë se gjeta. A ke ndëru me prezencën tame. Faleminderit për ftesën. O, Nikol, a ke knu që shtu edhe kur ke qenë i ri? Gjithmonë. Gjithmonë kështu. Ta është i kështu, a është mira, sa është mirë. Unë e kom pas dhaktë, mullë e kom dëgjujem knaqë, dera të lullet, mira. Faleminderit, faleminderit për fjallë të bukra. Kur një gilë jep një mendim të kështuzëm, për mua është do me fanë shumë. Faleminderit. Nikola është autori hiteve matë më dha. Jemi lira, jemi të uta, pse jemi toskë, pse jemi gegë, barbana, barbana. Oj, lullja e malsis. Aaa, mos të harrojmë. A të farën, a të mirën. Nikol, falna diçka qysh, ka qysh janë njëse. Filove hapat e parë mduket si rapsoda, po? Po, nësa po, po, po. E dion. Atëherë, si fëmi i vogël, në bankat e shkollë, si shumë të tjerë, kam fillu me babajnë kongë maje krahu, kongë nga kapelo, pa shoqërimi instrumentës. Tani erdhat e çiftelia e parë, vonë kam ardhë koqit e mi, kanë ardhë ma herët se unë, dikur erdhat e çiftelia, te lahuta, dhe kështu me këto, kam fillu karjerën time si kontar. Dikur filloj me shti ritmet moderne, në muzikën folklorike, edhe prunin i frym të re, dveçanç, që vesh Nikol Mikprelaj e ka në tingullin e ti. Faleminderit. Unë e kam vrejt shumë, jo vetëm unë, po të gjithë dëgjusit, ata të cilët e duan edhe përkrahin muzikën e Nikolës. Nikol, si jam të shpia? Mirë, faleminderit zotit, shumë mirë. Ata dy djemë si drita? A, djemë të porritën, në fakt janë rritë, po studiojnë me futbol, me kongë, krahas studimeve, mirë, dhe rritash. Sa vite pa të të pritë kështo? 16. Me ju ardhë në këngëzirin. Nuk më deshë me mendu, 16 vite. Ata janë dy djemë fantastik, pak për para e pashë edhe Albinin. Faleminderit. Albini është i mrekullueshëm artist në plot kuptimin e fjales. Faleminderit. E përgëzojmë Albinin për artin e ti që banë. Drita mirë? Mirë, edhe drita, mirë. Si drite, pas para disa dite, top form. Top së është gruja e Nikol Mikprelës. Ha, t'lutem. Për pak nuk e theket, për pak nuk e... Në top form. Nikol, unë jam shumë e lumë të që sot ke arë në emisionin tonë, po kisha pas qef më nga të regu edhe diçka prej karierës, nga i koncert që ka betë në kujtes. Mos të harrojmë me ju falenderu
i lirit që më ka ba këto dit një kangë të re, një kangë të re, po zbuloj edhe titullin e kësaj kangë, kangë për Gjubletën. Pres shumë prej kësaj kangë. Do me thanë, mos të harrojmë këtë detalj, të rëndësishëm. Edhe interpretimin e mrekullueshëm të Nikol Nikrelës, tekstin që qysh din me qëndis i liri, po, sepse edhe muzikën. Është tema shumë e madhe, edhe është e përgjegjshme, i përgjegjshëm. Pa, përgjegjësia, shqy që në kemi bu vetën para përgjegjësis, po, doja dalim, doja dalim. Ma, malësia këtyre ditve, është aty ku është, apo ka shku krejt për Amerikë, uzi si do vasë? Nuk kanë shku krejt për fatë të mirë, kanë betë, kam frikë se shumica ka shku deri tani. Si do mas në tuzë? Uroj që të ndalët kë hovi shku mjes, sepse tani janë kushtet më të mira, s'kemi nevojë qëkojmë ma shumë atje. Tuzi mira është tani po bëhet edhe regjistrimi i popullsisë atje në Maltëzi dhe Tuzi duhet të mobilizohet dhe të regjistrohemi krejt sa jemi, mos të lëmë asnjë njerëj jashtë. E banesë në Prishtinë duket që keni marrë. Po Albini, kjo është banesa e Albinit dhe ne ka i herë po i bajmë tullovi aty, po i vime, po i flejme, po i... Falënderit shumë që keni ardhur në emision. E përshëndet gjithë familjen. Albini duhet më na premtu që ka më ardhur në emisionet e ardhshme. Më nxi pret. Duhet patjetër me këngët e tij. Faleminderit. E ty të falenderojmë përzemërsisht edhe një herë faleminderit që ishe në emision. Respekt për ty, respekt për Ilirin. I përshëndes të gjithë shqetësuesit e këtij emisioni. Faleminderit që më ftoni, më përkrahni. Sukses. Jesë ardhur gjithmonë. A të këndojmë dhe që një refren, jemi lirë, alim të më okay, ta, vesh këtër vargje. A, sa të dush, pari? Disja ti, pari. Jemi lira, jem të uta, jem të rritun në për lufta, gjithë shqiptarët ku do janë, nuk kanë tjetër veç një nanë. Falem derin shumë, Niko. Falem derin. Të ndëruar mishë të programit Diza Show, në vazhdim, do të kemi fatin me ndëgju, me shumë knatësi, të madhin Mahmut Feratin. Dita, dita, po shkonata, vja, vja, vja. Mahmut, faleminderit shumë që ke dako në arë me në ndëru me emisionin tonë. Pa tjetër, Gili, ju faleminderit edhe unë juve që keni bo ftesën edhe e prita me knatësi, që t'jem në emisionin e juaj dhe ju rejë edhe suksese, në mision. Mahmut Ferati është këngëtar shumë, shumë, shumë i dashur në familjen time. E duan nëna ime, e ndjera, si tani nuk është gjallë, ka thamë, e mbërësim që e ka në vokal, Mahmut Ferati, asiri këngëtar për mua nuk ka. Falemderit. Që sa hartë shumë, më në gjallë në nostalgi dhe mbi me më fjallë të nanës. Falemderit shumë. Shumë falemderit për ju. Që vazhdojnë me punu e me mos me ndalë këngën. Mahmut Ferati është edhe arsimtar i muzikës, po, në Prishtinë. Që sa vjetë jemë ahotë në Prishtinë? Drejtën me thonë Prishtinë e konkret e shkollën e mes mune. Do me thonë, ma shumë jam Prishtinë ali se Tetovali. E, di mëte? Mirë, po, shpirët e zemër jam Tetova, fizikisht jetojnë Prishtinë, po shpeshtojnë, pi ka e ki nusën, pi Prishtinë, ka janë doqë ati e ki edhe ti prezent. Fantastik. Thonë që... Në vendlinjën ku e ka nusja dhe atje ku mërtohet buri, ma shumë e do në mëndej shko ki bashkërësis. Para disa vite u zgjede dhe si mësusja ma e mirë në Prishtinë? Mësusja ma e mirë para 4 vite, që ashtu. Mahmuti, në fillimi kam dëgju disa intervista ti, ku ka thanë, unë e vi nga një fshat i rrethinës të Tovës, të cilët kanë qenë dashamir shumë të mdhej të muzikës, dhe se në fshatin e tyre ka qenë orkestri i parë, me mandolina. Me mandolina, shumë. A na falë pak, Mahmut, të di? Fshati Odër, jo që e them unë, po me të vërtet, është një vend, një fshat që ka talenta e talentën për qështet muzikore, për këndim. Fshatin tonë është Shpresa Qamili, ajo shumë e vogël sonë, për shumë parame e ka qenë në shoqërinë e Gjelatin Zeqirit, në Teto, mandej është fshat që shumë ma herët prej fshatrave tjera është emancipu, kësha thonë këtu, vajzat së parë herë që ka njësë rethinat e tovës është fshati jo.
E kemi pas mësusin Emin Qamili, i cili e mori në drejtën me ton me vullnet. Unë do t'i baj këto vajza, unë do t'i qojnë të tovë, unë do t'i kthej, ju keni mi lëshu vajza që t'shkojnë në shkollim. Sa me fatë kur që lën një mësusi t'ilë? Që nuk harrohet me gjenerata e me gjenerata. Djer, po, e ka dhonë një kontribut jashtëzakonisht madh, edhe prej aty më ndej fillun edhe fshatrat tjera murën lakmin, edhe ato si pishtari dijes. I qunë edhe vajzat edhe ecën edhe fshatrat tjera me kulturën që fitoj Odri. Ma mos të ratin e një gjithë bota shqiptare. Ka do që ka shku me koncerte, ka lanë për shtitet maksimum. Mahmut, jemi mundubre, jemi mundume. Po, unë e di, unë jam unë dëshmitare gjallë, unë të kom mi. Jo, gjeni, kemi kaluna, kemi pas shumë koncertës bashku, dhe kemi kalu jashtëzakonisht mirë. Së është vetëm qështja e kongës e këto, por është edhe qështja e muhabetit, e shoqërisë që kemi kalu mirë, të si harroj kur. Gjdo Prishtin Ali, kur përmenet të tova, vjen men Mahmut Ferati, Elita 5 edhe Big Mama. Shumë faleminderit. Kështu që Mahmuti me kontributin e tij ja ka rrit namin edhe në erën qytetit vet. Faleminderit që vazhdon me bë muzikë të mirë, edhe të lutem vetëm vazhdo kështu. Faleminderit shumë. Sot me çfarë do të na kënaqësh zemrën? Çfarë do të këndosh sot? Sot kam i këndu më shumë ti do këngë tipike që kam kompozuar vet. Edhe më shumë ti që anën ka Pollugu. Super. Nga ona të tovës. E harua me pytë, prej familjes, a përkëndon diku shumë duket? Prej familjes, vajza ka, edhe, shive, këtë familja e muzika. Edhe shoqen e ka muzikante, që bile mas shumë di kritika, matë më dha i marë prej shoqës. Ajo është pa kritika. Ajo edhe din me shkru, po edhe din me ndëgju. Po, kritika po, vajza, pozitive. Pa. Vajza ka qenë muzikante, ka kry shkollën e ullë muzikës. Drejtën e thonë, kom pas dëshirë të vazhdo, po, kalojnë në shkencë, kalojnë çështje mësimore. Ani shumë mirë. Arriti atje suksesin. A kështu janë muzikal këtë familje? Shumë me vërtet. Vllahën e kom pas ndjerin, e kom pas muzikant shumë të mirë, ka qenë edhe këngëtar. Ka shku në moshë të re? Moshën 41 vjeçare ka ndruaj. Ai ka qenë një talent, ka pat një absolut vesh, edhe për instrument, por edhe këndim. Edhe ka dash shumë Kosovën. Kosovën e ka dash kështu me gjithë zemër dhe i bëshin që na drejtën dhe thonë ona e Maqedonisë, po flasë për ato vite, shumë kemi qenë ndikum pak nga ona e fejes, edhe kur bëshin be, në këtë ishim kofsh Shqiptove, kofsh Turk, a i vëllohë tem kërë i të ishim kofsh, ja, dhe kësa për Turk, unë e rrisë manin, kur me me më thonë kofsh Shqiptore, atëherë, qone, prese, bëjë, do të nga qenë edhe patriot shumë i madhë. Ljumë Shqiptaria që i ka Mahmut Ferati, ljumë të tova, e ljumë ata nëzënës që të shohin gjdo ditë edhe o për cilë kulturën e muzikës të mirë. Faleminderit shumë, Mahmut. Faleminderit shumë edhe për jush, edhe inshalla keni shëndetin e ju prind gjithë mbarë. Shumë faleminderit. Faleminderit. A me knu di shka? Po, knojna. Hadi të knojnë bashkë, një minutë qëto, qëka po knojnë bashkat? Hajde. Është një katër vargje. A pe kënë në... Cilë ndush? Këtova. Maturantët, ato... A balatë, kënë? Maturantët, isha i më zitu, nuk e di se sa, diku shemrin tëmë, pran me je tha, zemra që kështë dekun, se di si unë gjallë, në fitirën tënde, shikova me malë, në dysit e tu, takova dilot, askush si ku zemra, vërtetën se thot, me shti më shikove, njësoj si dikur, si me dashme më thonë, nuk të kom haru kur. O, të shumë të goja, Mahmut Ferati, faleminderit që kërë. Ljoti, thoqera, se po doshe ishim dom, po të mos kishte dashuri, zemra dhimbje s'kishim di. Faleminderit shumë, të zemra, që fërë. Faleminderit, respekt. Fajtor jam kur qaj, fajtor jam kur qesh, fajtor jam kur flas, fajtor jam kur hesht, oh.
vet në sy. Fajtoria për lodhët që t'kan vet në sy. Fajtoria më kredi jetën, s'ka nevoj me më thonë. Fajtor që t'kan dash, fajtor që t'kan dash.
Ambientit ton muzikore feljor të emisionit ton Ziza Show po i bashkan gjitet një këngëtare nga Prishtina, Luljeta Krasniqi. Të presim e duar të tite. Një se vjen një vjetë. Mishë se me qitatë. Po ljubi zisë me nëzume gjitha një vend. U ljuza më të. Luljeta është një këngëtare shumë e mirë, me një vokal të mrekullueshëm, e cila ka vite që këndon, po nuk ka shumë gjyrime, po ajo vazhdon të këndojë. Ka një vokal fantastik dhe mirë se vjen Luljeta në emisionin tonë. Mirë se Luljeta, faleminderit. Ja të regoni, një letë në të shkumë. Une, që ka dëgjoj? E flasë. E kam dëgju Luljetën, ka një vokal shumë të mirë, prandaj me shumë qef e kam tu në emisionin tonë, që atë nga bashkan gjithet, letë nga referen diqka për jetën e saj, për një letër njëftim të shkutër muzikor, karierës muzikore edhe tjetës. Faleminderit shumë, është knaci edhe imja që jam në emisionin e juj. Unë jam në gjithë fëmijëve, jam e martuar. Jeta ime ka vazhdu me karierën tem non-stop me kongë, të të thotë, gjithë mund e ngarkume me muzikën. Shumë e vërtit. Shka me thonë kjetër kjetër. Luljeta është të Prishtinës, unë e pi kafe shpesh me ta, e një, e di që kjo punanë vazhdimisht, por
Gjithmonë i kam thënë Lulje, dush edhe pak me gjiru, dush me ba këngë të reja, dush me ba videoklipe të reja, sepse ne të gjithë do të me ditë për ty sa mirë të këndon. Dush ta pak vete din që Lulja ka duetet e para në trojës shqiptare, që ka realizu duetin me Elitën 5, po, është këngën Fjallet e Qiririt. Po, Fjallet e Qiririt. Kur ka ndodhë kjo Lulje? Kjo ka ndodhë shumë vite, kur kam qenë shumë e rejtë, do të thotë, shumë vite më parë. Ka qenë duet i parë, i imi me Elitën 5. Ka qenë Fjallë të Qiririt, do të thotë. Shumë mirë. Lulez du të më nalë, du të me punu, po me punu, vazhdimisht. Normal, normal. Ta kemë nevojë për vokalin tënë të mrekullueshëm. Më mirë, kur mungojnë fjallet, ja thejmë muzikës. Unë për ty kam një befasit vogële, kam marë qiftelin që që kam shef. Për ty me nga këndu diçka në mision. O, me knatësi, me knatësi. Ta ndëgjojmë Luljetën sa bukur këndon. Faleminderit, Lulje. Qëka keme nga këndu sot? Të da këndoj një kongë. Qëka? Për shabë. Është Moj Suzes. Moj Suzes, super. Të me dhe një këngë, ta ba? Janë të rralla këngëtarët të cilat këndojnë me qifteli. Këngëtarët shqiptare më ka marë mali me pa, që këndojnë me qifteli edhe që erujnë muzikën e mirë fillë të shqiptare si që është Lulja. Falenderit Lulja dhe njëheri, të kësha lutë dhe një këngë nëse ka mundësi. Komplet? Ban, të lutëm. Lo
kam të drejt kur e lavdoj Luljeta Krasniqin, një zëtë mrekullueshëm. Hajde Luli, shtu bashkë, të knojmë Kosovën nëna ime. Mere qiftelin, ullë që të afer. E fond, me Kosovën nëna ime, e knojnë a bashkë të ndihmaj edhe në pak. Ma shumë ty, e me pakon. Një refren, vetëm refren. Faleminderit Jule që ishe pjesëmarrëse në programin tonë. Faleminderit. Dita dita po shkon ata vlak vlak Moj,
nga dalë, erdhëm edhe deri te fundi i emisionit të mrekullueshëm. Sonte na nderuan me pjesëmarrjen e tyre, grupi muzikor orkestri Miti Geci. Hajde Miti! Si! Edhe dirimi. Falenderit, dirim. Falenderojmë Nadira Evans, me një duar të kitje shumë të madhe. Qika, falenderit. I falenderojmë Nikonit Prelën, Mahmut Feratin, MC Bekën dhe Ljuljeta Krasniqin. Për fund, mos haraj të them, edhe Loçkën time, Nusën time, Karolina dhe Brand, që ka bon fustanin tim të ri, edhe deri në emisionin arshëm, miru pafshim e gëzuar. Zica, zica, po shkonata, flak, flak, flak. Zica, zica, ljubi.